Besoj se Sofra Dukagjini 2019 i ka plotësuar dëshira tuaja muzikore për të ruajtur sa do pak trashëgiminë kulturore dhe folklorike. Rall me ka ndollë në këto vitet e funit që ti shoh të bashkohen një qet burra e të luajnë kapuça si dikur motin. Gati kanë harru në thirr edhe në rikulla. Ka ndryshu koha, thojnë. Por me knuku tira, besoj se nuk kanë harruë. A ka noj këngëtar që kënën putira këtu, more? Pa ta shofim i herë. Ti bel mirë ja ke lorë vetit.
Ishte diçka e veçantë, diçka tradicionale, nështë ta dikush për jush ka vite pa një gjuhë putira. Uroj që mos t'i harrojmë kulturën dhe traditën tona. Dhe tani programin e vazhdojmë me diçka me gazmore, e vazhdojmë me diçka me argëtuese.